Bravo. Bab, çka tham? Kur gjo, bab? Vetëm të përshëndetit, tha, mirë dita. Dita si jeni? Bravo. Shëndet. Mirë që jeni këtu të dytë, unë desha t'ju njoftoj për rezultatin e analizave të djalit. Analiza tani më ndukshëm atë mira, që do të thotë se intervenimi rezultoi me sukses. Nuk e di a jeni njoftuar, keni pas rast, kjo është Dejani, donatori. Falla, va. Në qenë, të akumirë shtyës për. Falla.